mirësar dhe komandant Muhammed Lekaj, sot misioni diplomatik paqe dhe zhvillim dhe partnerët e tij ndërkombëtar kanë vendosur të nderojnë një personalitet që vjen nga Kosova, një personalitet që ka dhënë kontributet e tij për paqe, në luftë për çlirimin e Kosovës, gjithashtu dhe kontribute jo vetëm për Kosovën, por për çështjen shqiptare dhe për çështjen ballkanike. Është një personalitet që spikat dhe është ndër personalitetet më të vëra të luftës, një luftar i vërtet paqe për çështjen shqiptare. Personalitetet tilla tashmë nuk i bëjnë nder vetëm çështjet shqiptare, por i bëjnë nder gjithë vlerave të paqes globale. Misioni diplomatik paqe dhe zhvillim, në bashkëpunim me misionin diplomatik amerikan, me trupën diplomatike botërore, Akademinë Botërore të Paqes dhe Universitetin e Kombeve të Bashkuara, sot e ka vlerësuar me titullin misionar paqe, luftëtar paqe dhe misionar i sigurisë, këshilltar sigurie për strukturat tona, komandantin Muhammed Lekaj. Për jetën dhe veprën e tij mund na flasë diçka më gjatë, përfaqësuesi i Kosovës, ambasadori i nderit Lezir Lekaj, i cili është edhe njeriu që e ka përzgjedhur dhe propozuar tek misioni im, dhe së bashku me strukturat e tjera botërore ne e vlerësuam me këtë titull të lartë të respektuar botëror. Lezir. Muhammed Lekaj u lind në fshatin Lumbar të Deçanit me 1961. Shkollën fillore kërë në Vendlindje dhe Erzniq, kurse të mesmen gjimnazin Vlezrit Frashin në Deçan. Rrjedh nga një familje me tradita humtare që gjithherë ishin në mbrojtet e Adheut dhe Shqiptarisë. Babai i tij Nimon Lekaj ka qenë pjesëmarrës i disa kryngritjeve dhe luftrave që janë zhvilluar gjithandej, deri në Plavë Guci, e vende tjera kundër pushtetit të Kralit Nikolës, së bashku me dajën e tij Xhem e Rustem Sadrin, gjyshi i doktor Ibrahim Rugovës, në malaj të Rugovës. Që në themelim të demokracisë, Muhammed Lekaj ishte një në mesin e të parve për themelimin e lidhjes demokratike të Kosovës të fshatin Lumbar, ku dhe sot është të jetë aktiv. Vazhdon të jetë besnik i kësaj lëvizje gjithë popullore edhe në ditët më të vështira kundër okupatorit serb. Muhammed Lekaj bashkan gjithë frontit për qlirimin e Kosovës, qyshin e ditë të para, e daljes së saj në skenë. Pra ishte një prej themeluesve të parë të UÇK-s, për fshatin e tij të lindjes, duke qëndruar besnik betimit dhe moslargimit nga fronti i luftës, gjithherë me armë në dorë, deri në qlirimin e plotë të Kosovës, duke mbrojtur dhe duke i ndihmuar popullatës e cila shpeshherë mbeti në mëshirën e sjellës të tokës, por edhe duke luftuar pa rreshtuar kundër pushtuesit bashkë me luftëtarët e tij, si komandant që ishte një pjesë të zgjeve ran në altarin e lirisë. Lime komandant, mendoj që të kalojmë direkt në ceremoni dhe pastaj kush dëshiron të flasë për komandantin. Atëherë, komandant. Komandant Muhammed Lekaj, sot ju vlerësoni me titullin e lartë misionar paqe, misionari paqes globale. Ti jesh misionar paqe, do të thotë që je një personalitet që ke sakrifikuar gjithmonë në jetën tuaj për komunitetet të caktuara. Konkretisht ju keni dhënë sakrificat tuaja për Kosovën, por ato sakrifica kalojnë edhe më gjerë, nuk janë thjesht sakrifica për Kosovën, por janë sakrifica për Ballkanin dhe për paqen globale. Personalitete, misionar paqe të kësaj natyre, janë
forcat që ju e dini shumë mirë, të NATO-s, të Unpolit, forcat të tjera të sigurisë, të cilat jo vetëm punojnë për paqe, po dhe garantojnë paqen, sepse të ke fundit pa elementet e sigurisë, si që është, jala vjen edhe generali që kemi në krah, nuk garantohet paqe në këto kohë të vështira, krizash, e tjera, tjera. Pra, është një nga vlerësimet më të larta botërore, ekskluzivitet i misionit tonë, dhënia e titullit misionar paqe, luftar paqe. Kras, formati zyrtar të urdhit të misionarit paqes, kam edhe një letër falënderimi nga gjithë institucionet tona për veprën e komandantit Muhammed Lekaj. Ftoj doktor Kristo Goçi për ta dorëzuar. Doktor, faleminderit. I nderuar guvernator, i nderuar luftar i paqes Muhammed Lekaj, të nderuara zonja, të nderuara zotrinj. Kemi nderuar në këtë institucion të paqes shumë intelektual, shumë njerëz të thjesht, të cilët kanë pasur një arsye pse kanë ardhur këtu. Arsyeja ka qenë sepse ata të gjithë janë të dashur të paqes. Sot kemi një motiv më shumë. Këtu kemi dikë që i ngjan atij që ka themeluar këtë mision. Këtu sot ka ardhur një luftëtar i paqes. Ashtu si kundër ishte luftëtari paqes, generali Eisenhower, sot është këtu Muhammed Lekaj, në kujtim të figurës të tij të ndritur, të generalit amerikan, i cili më vonë në emër të paqes ndërtoi autostradat amerikane dhe më mbrapa këtë institucion që quhet sot Misioni Diplomatik për Paqe dhe për Zhvillim, dhe që i nderuari Holbrook e solli në Tiranë në porosi të guvernatorit Shevki Hysa për të mbajtur në përjetësi këtë institucion dhe për të lënë trashëgim këtu në Shqipëri. U takojnë brezave të arshëm që këtë institucion të ruajnë si sy të ballit. Por për sot duhet të nderojmë në gjuhën e generalit Eisenhower të nderuarin që ka ardhur sot nga Kosova. Në emër të in the name of Honorary Ambassador of American Diplomatic Mission for World Peace, International Governor Shevki Hysa, in the name of Ambassador Professor Dr. Madhu Krishan, honorary degree, with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission, with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of national security, civilization, peace and humanity, for the inspiration of the social coexistence and inter-community peace, as a warrior of peace, as an Albanian patriot, as a commander, veteran, invalid of the war for freedom and independence of Kosovo, as a civil society leader in the Kosovo, as a global peace missionary, as a well-known activist of human rights, as a philanthropist and a global peace missionary, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity. Today, that honorary degree is for Mr. Muhammed Lekaj, missionary of peace. Urime, takzoni të dekorat dhe mirë se erdhët në misionin diplomatik për paqe dhe prosperitet. Atëherë, kras formatit zyrtar, kemi edhe formatin protokolar të urdhrit të misionarit paqes, ftoi generalin Ded Prenga për t'ia dorëzuar. Generali i nderuar me urdhrin e generalit paqes Eisenhower.
I dashur vllajon Muhamet Lekaj, më shumë se sa çfarë tha gubernatori dhe çfarë tha doktori, ju e keni thënë me vepra në luftë për çlirimin e Kosovës, për lirinë, për sigurinë, për prosperitetin dhe të ardhmen, jo vetëm Kosovës, por më gjërë të Ballkanit dhe të rajonit. Ta gëzosh këtë vlerësim, mendja dhe zemra juaj punofshin gjithmonë për paqen, sigurinë, stabilitetin në Kosovë, në rajon e më gjërë. Sukseset më të ishme dhe ta gëzosh këtë vlerësim. Nderuar komandant, para se ju të thoni fjalët tuaja të falënderimit, po ju themi edhe një herë se sot tashmë ju keni në shpirtin tuaj pak edhe nga shpirti i generalit Eisenhower, edhe nga shpirti i të mallit Richard Holbrooke që kontribuoi aq shumë për Kosovën, për paqen, por keni pak edhe nga shpirtrat e generalëve të mëdhenj të paqes, të liderëve të botërorë, më thënë Mahatma Gandhi, Martin Luther King, Mandela dhe shenjtoria Nën Terezë, të cilët të gjithë kanë sakrifikuar nga pak për paqen që ne të jemi në këtë paqe që gëzojmë sot në Ballkan. Nderuar urdhroni, unë me fat fjalë do të përfundoj. Unë jam shumë mirë njës dhe në i vetën shumë mirë privilegjuar mesin e juve që e keni pat rrugës dhe të arsyeshme me më dekoru me një shmim të lartë, me një mirë njoje, dhe thot pikrisht për mu që punën që e kom bo gjatë asaj kohë, gjatë ati mundimi shumë të madhë gjatë lufës, edhe jam mirë njës, edhe i herë për ceki për generalin dhe për gjithë stafin tu, po edhe për shtetet që më të vërtet kanë bo punë të madhë për Kosovën, për lirimin e saj, për shlirimin, edhe ne si popull dhe si shqiptar, dhe thot mu këthyje, dhe thot popull janë në vendin e vetë, për asyë se më të vërtet ka qenë një situatë shumë brengose, shumë e fështirë, edhe gati po thuja se jo kun para shfaroqjes, dhe thot para gjenocidit, po, falë shtetet e bashkume, edhe mi shtanë që jenë në Evropë dhe në botë, në akthyn dignitetin, në akthyn vlerën, një imazhin, edhe kështu që ne sot jemi të lirë, nësaj edhe të Shqipni, samë edhe gjithë strukturat, dhe thot që jenë botë një orë që ja kanë dashtë mirën, edhe Kosovës, po edhe Shqipnisë edhe marë rajonit. Kështu që edhe njëherë ju falënderoj shumë, kom respektin da jush, kom vlerën, imazhin, edhe respekt e nejrë e dignitet për gjithë, po edhe për familjet edhe për mbarë shqiptartë. Bravo! Urime edhe njëherë. Faleminderit.